Rifat Berisha. Në 70 vjetorin e rënjës së tij, Rifat Berisha u përkujtua si figure ndriture historisë kombëtare. Presidenti i vendit Hashim Thaçi tha se ndjehet krenar që në luftën e fundit në Kosovë, një nga bazamentet e UÇK-s ishte vendlindja e Rifat Berishës, fshati Berish ku ishte vendosur shtabi i UÇK-s. Nuk ka gjë më absurde dhe paradoksale se sa të jesh i rrështuar nga ana e drejt e historisë globale dhe të pësosh në mënyrë më të keqe nga ona kombëtare. Kjo i ndodhi Kosovës. Rifat Berisha, donë se deputet në nivel republikan dhe kryetari komisionës ekzekutive, nuk pranoj që të përpunohet dhe të thyhet asnjëherë nga Beogradi. Ai se bashku me adhëtarët e tjerë krijuan frontin kombëtar shqiptar, me synim që të organizojnë kryengritje popullore kundër regjimit komunist jugoslav. Familjarët e Rifat Berishës pranuan nga presidenti i vendit urdhërin heroi Kosovës. I biri i tij Muhamer Berisha shpreu falënderim në emër të familjes dhe tha se Kosova ka shumë njerëz si Rifat Berisha. Jam nderuar veçanërisht që sot ai vlerësohet me vlerësimin nuklear si jepi popull. Bive ti, populli thot pa që dhënqë. Dhënqë edhe më tutje se populli on si baba im ka shumë tje. Për figurën e herojt Rifat Berisha, foli edhe zëvendës ministri mbrojtjes Agim Qeku, tha se vendosja e shtabit të UÇK-s në fshatin Berish nuk ishte rastësi. Endra Rifat Berishës dhe çdo patriot shqiptar ishte që të bëjnë të plot pavarësi në ardhët të ndarë, padrejtisht në shumë pjesë. Këti qëllimi madhor, Rifati përkushtua gjatë gjithë jetës e tij, e për këtë qëllim e flijoi edhe jetën. Rifat Berisha nga Drenica nuk ishte pajtuar me vendimin që Kosova t'i bashkohej Serbisë e Jugosllavisë dhe doli haptas kundër regjimit duke organizuar kryengritje guerrile kundër UDB-s, të cilët e vrasin më 1949 së bashku me 4 pjesëtar të familjes së tij. Në fakt, 17